Ministria e Punve të Brendshme ka miratuar vendimin e paradokoshëm të kuvendit komunal të Dibrës, që gjatë registrimit të automjetëve pronarët të cilive janë nga kjo komun të lëshohen targat të Dibrës. Kreu i kësaj komune, Rushdi Lata, i cili ishte edhe iniciatori i vendimit, deklaroj për televizionin artë se kjo vendim nga dite e sot me ka filuar të zbatohet në praktik. Ta të tje, automjetet e divrës në vend se si me targat të ohrit dhe strugës do të kënë targat me shkronjat dë bë.